Një 10 makinat më të shpejta në bot, një udhëtimi pa parashikuar dhe emocionues në botën e makinave ekstreme. 2. Përse kemi nevojë për makinat e shpejta? Jo vetëm për shpejtësinë, por edhe për emocionin, adrenalinën dhe lirinë që ato ofrojnë. 3. Bugatti Chiron është makinë e shpejtë, me 1600 kuaj fuqi dhe shpejtësi maksimale për 490 km/h. 4. Koenigsegg Jesko Absolute, me motorin e saj vitet dhe 1600 kuaj fuqi, arrin shpejtësinë prej 532 km/h. 5. CSS Tuatara është mrekullia amerikane, e cila ka arritur shpejtësinë mahnitëse prej 532.7 km/h. 6. Bugatti Veyron Super Sport, me 1200 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 431 km/h, është një legjendë e vërtetë. 7. Hennessy Venom T5 është një makinë e shpejtë dhe e fuqishme, me motorin e saj V8 dhe 1817 kuaj fuqi, arrin shpejtësinë prej 484 km/h. 8. Remastito, makinë elektrike me 1914 kuaj fuqi, arrin shpejtësinë prej 412 km/h. 9. McLaren Speedtail, me 1050 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 402 km/h, është një mrekulli e teknologjisë. 10. Aston Martin Valkyrie, me motorin e saj V12 dhe 1160 kuaj fuqi, arrin shpejtësinë prej 402 km/h. 11. Bugatti Bolide, me 1850 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 500 km/h, është një makinë e veçantë dhe e fuqishme. 12. Koenigsegg Agera Rosa, me 1160 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 447 km/h, është një makinë e jashtëzakonshme. 13. Lamborghini Aventador Sevilla, me 770 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 351 km/h, është një ikonë stilizuar. 14. Ferrari LaFerrari, me 963 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 350 km/h, është një makinë që simbolizon klasën dhe elegancën. 15. Porsche 911 GT2 Race, me 700 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 320 km/h, është një makinë me performancë të lartë. 16. Bentley Continental GT, me 626 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 333 km/h, është një makinë luksoze dhe e shpejtë. 17. Mercedes SAM Project One, me 1000 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 350 km/h, është një makinë që i sfidon kufijtë. 18. Nissan Gran Turismo, me 600 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 315 km/h, është një makinë e fuqishme dhe e shpejtë. 19. Bugatti Centodieci, me 1600 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 380 km/h, është një makinë e bukur dhe e fuqishme. 20. Lamborghini Veneno, me 720 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 355 km/h, është një makinë që mban emrin e një demoni. 21. Ferrari F12 Berlinetta, me 730 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 320 km/h, është një makinë që jep jetë pasionit. 22. Porsche 918 Spyder, me 887 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 325 km/h, është një makinë e shpejtë me stil. 23. McLaren P1, me 903 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 350 km/h, është një supermakinë e pabesueshme. 24. Pagani Huayra, me 720 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 383 km/h, është një makinë me dizajn unik. 25. Dodge Challenger SRT Demon, me 820 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 270 km/h, është një makinë që i sfidon rregullat. 26. Lamborghini Huracán, me 631 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 325 km/h, është një supermakinë italiane. 27. Audi E8 V10 Plus, me 610 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 330 km/h, është një makinë me performancë të lartë. 28. Ferrari 488 Pista, me 710 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 320 km/h, është një makinë e fuqishme dhe e shpejtë. 29. Lamborghini Murcielago, me 670 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 320 km/h, është një makinë që merr frymëzimin nga natyra. 30. Bentley Flying Spur, me 616 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 322 km/h,
është një makinë luksoze dhe e fuqishme. 31. Mercedes-Benz Urban McLaren me 617 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 334 km/h është një makinë e fuqishme dhe elegante. 32. Aston Martin DBS Superleggera me 715 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 340 km/h është një makinë britanike me performancë të lartë. 33. Lamborghini Gallardo me 552 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 315 km/h është një makinë që nxjerr zërin e vet. 34. Ferrari 812 Superfast me 789 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 340 km/h është një makinë që jep jetë pasionit. 35. Porsche Taycan Turbo S me 750 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 260 km/h është një makinë elektrike e fuqishme. 36. Lamborghini Diablo me 492 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 330 km/h është një makinë që merr frymëzimin nga mita. 37. Maserati Nissan 20 me 621 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 325 km/h është një makinë që simbolizon traditën dhe modernitetin. 38. Lotus Evija me 1972 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 320 km/h është një makinë elektrike që i sfidon kufijtë. 39. Ferrari S90 Stradale me 986 kuaj fuqi dhe shpejtësi prej 340 km/h është një makinë që jep jetë pasionit. 40. Kjo është lista jonë e 10 makinave më të shpejta në botë. Cilat janë makinat tuaja më të preferuara? Na tregoni në komente.